Vepra më e fundit e skulptorit Idris Belani është një obelisk kushtuar figurës së njohur të Bilal Xhaferit. Autori shpjegon ndërthurjen e elementeve të larmishëm të përzgjedhur me kujdes për të përcjellë jo një, por disa mesazhe. Vepra që i kushtohet Bilal Xhaferit është një obelisk. Dhe obelisku brenda konceptit dhe strukturës së vet pranon mjaft gjëra. Kështu që këtu ka elemente të ndryshëm, siç është portreti i tij, krau i Shqiponjës, telat me gjëmba, titujt e romaneve, revista që ka botuar në Amerikë, që është edhe në Shqipë në anglisht, krau i Shqiponjës, si dhe një pjesë të poezisë së tij brillante, Palat Çame, ku teksti është në qendër të kësaj. Është konceptuar në mënyrë të tillë, me krahun e Shqiponjës për disa arsye. Arsyeja e parë është që Bilal Xhaferi për vetë jetën e tij, që kaloi kalvarin qysh fëmini, që nga pushkatimi i tjatit dhe më mbrapa deri në momentin kur u internua dhe më pas u aratis, kur veprat e tija u prishën dhe u kthyen në karton, vajtja e tij në Amerikë, botimi i krahut të Shqiponjës, që ishte një revist politiko shoqërore e shqiptarëve të Chicagos, që boton dhe Bilal Xhaferi, dhe këto janë elementet që e përbëjnë. Sigurisht, portreti ti është në qendër, një portret që lidhet dhe me krahun, edhe me një ide të tillë që dhe kjo poezia që kemi përballë, Toka Çame, mbuluar nga ret, rënkon e mbytur në gjakë e lot, e mbetur e shkret pa Zot. Pra, është edhe një thirrje e hapur, një thirrje fuqishme për kauzën Çame. Një ide që daton rreth 10 vite më parë. Si ide, ka vite që unë jam marrë me këtë, bile para gati 10 vjetësh mund të themi, këtë bocet ne kemi miratuar për ta vendosur në qytetin e Durrësit. Obelisku që ka në qendër, disidentin Bilal Xhaferi do të vendoset në qytetin e Sarandës, atje ku prehen edhe eshtrat e tij. Aty ku qindet varri i tij janë në lulishtën pranë Hasan Tasinit, atëtarit të madh, sepse edhe Bilal Xhaferi është pinjoll i kësaj dere. Bile mbiemri tia nuk është Xhaferi, ky mbiemër është emri i tjatit, se mbiemri tia është Hoxha, Xhafer Hoxha që e shiati. Pra në kuptimin e kësaj pune, do të prishet ai varë që është dhe i shëmtuar dhe nuk është bukur atje në... Sigurisht e eshtrat do të qëndrojnë atje, dhe mbi këtë platformë do të ngrihet ky obelisk kushtuar Bilal Xhaferit. Bilal Xhaferi ka qenë shkrimtar, botues dhe aktivist shqiptar. Në vitin 1968, ai kritikoi romanin Dasma të Ismail Kadares. Për këtë arsye, ju hoqi drejta e botimit dhe u internua. Më 3 maj të vitit 1993, presidenti i Republikës i kohës, Sali Berisha, e dekoroi me medaljen Martiri i Demokracisë. Vepra e Bilal Xhaferit zë një vend deri në letërsinë dhe publicistikën shqiptare.